Dhe i urren Allahu për ju tri gjëra. Cilat janë ato? Po thonë njerëz kështu. Njerëzit kanë thanë ashtu. Kam dëgju që po flitet kështu. E kam lexuar dikun shumë pyetje. Këtë e urren Allahu Azza wa Jall. Ku je kon? Çka ke bo? A ke qenë atje? Pse ke qenë? Pse nuk ke qenë? Si e ke bo këtë? Si e ka pas emrin bashkëshortja e Iblisit? 13 pyetje janë në Kur'an që ata ja kanë bo pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد Falënderimi i takon Allahut subhanahu wa ta'ala, atë e falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona ia dërgojmë dashurit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, jemi së bashku në këtë muaj të bekuar, nën hijen e shumë mirësive, begative, nën hijen e shumë adhurimeve që jemi duke u munduar t'i realizojmë, po njëkohësisht edhe nën hijen e fjalëve të Muhammedit, sallallahu alejhi wa sellem, ku jemi duke u munduar të jetojmë me ato fjalë, të marrim nga kajmaku, nga mjalti i atyre fjalëve, në mënyrë që të mundohemi ato fjalë t'i nxjerrim në praktikën e jetës tonë, t'i realizojmë në jetën tonë të përditshme. Kemi përmendur disa fjalë në lidhje me një prej haditheve të Muhammedit sallallahu alejhi wa sellem, ku pejgamberi i Allahut na tregon neve për tri gjëra me të cilat Allahu azza wa jall është i kënaqur. Dhe pastaj ka mbetur që të vazhdojmë me pjesën e dytë, tri gjëra me të cilat Allahu azza wa jall është i hidhëruar nëse ne ato i veprojmë në jetën tonë. Bëhet fjalë për hadithin të cilin e nxjerr Imam Muslimi rahimehullah, në të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan." Allahu azza wa jall është i kënaqur për ju nëse ju i veproni tri gjëra. Dhe Allahu i urren për ju gjithashtu tri gjëra. Gjërat të cilat Allahu azza wa jall i don dhe është i kënaqur që ne t'i veprojmë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, en ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Të adhuroni Allahun, mos t'i bani shok atij asgjë. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Të kapeni të gjithë për litarin e Allahut dhe të mos përçaheni. Kjo pjesë është përmendur në hadithin që e nxjerr Imam Muslimi, ndërsa gjëja e tretë vetëm se është përmendur në transmetime tjera, të këshilloheni ndaj prijësit musliman, mos të shkaktoni përçarje dhe mos të shkaktoni trazira, të respektoni atë i cili ju udhëheq juve. Këto janë tri gjëra me të cilat na porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Së pari të adhuroni Allahun, pra haku i parë ndaj Allahut. Të qëndroni bashkë, mos të përçaheni. haku i besimtarëve ndaj njëri-tjetrit dhe haku i tretë të qëndroni besnik, të sinqertë, të këshilluar ndaj prijësit të besimtarëve, haku i tretë ndaj prijësit udhëheqësit të muslimanëve. Pjesa e dytë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Wa yakrahu lakum thalathan." Dhe i urren Allahu për ju tri gjëra. Në një transmetim tjetër, "Wa yaskhatu lakum thalathan." Dhe është i hidhëruar me ju për tri gjëra. Nëse ne i veprojmë këto tri gjëra, Allahu Azza wa Jall është i hidhëruar ndaj neve, ngase Allahu këto tri gjëra i urren. Dhe përderisa i urren Allahu, ne duhet të mundohemi që të qëndrojmë larg këtyre gjërave, mos të jemi pjesë e atyre cilësive dhe veprimeve në të cilat Allahu Azza wa Jall është i hidhëruar, të qëndrojmë larg, mos të jemi nga ata që cilësohemi me këto tri gjëra. Cilat janë ato? Gjëja e parë dhe jo rastësisht e para, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me ato gjëra që Allahu është i hidhëruar ndaj jush, nëse ju i veproni ato, gjëja e parë, qila wa qal. Megjithëse kjo mund të duket ndoshta e thjeshtë, e lehtë, ndoshta me logjikën e dikujt prej njerëzve nuk e meriton kjo të jetë e para, mirëpo në realitet dhe nuk ka dyshim, kjo është nga gjërat e rrezikshme dhe nga gjërat e dëmshme për individin, për familjen, për shoqërinë në përgjithësi. Cila është ajo? Qile wa qal. Dhe në gjuhën tonë i themi thashetheme. Ka thanë filani dhe ka thanë filani dhe ky pastaj i kishte thanë atij dhe pastaj ai ka thanë kështu dhe ky dhe kështu me radhë. Dhe këto janë fjalë boshe, fjalë të kota, thashetheme, nuk ka asnjë lloj dobie prej tyre, megjithëse janë të përhapura në mesin e njerëzve. Në sa tavolina diskutohet në këtë mënyrë, në sa biseda tonat kjo cilësi është prezente, në sa raste kur muslimanët bisedojnë, takohen dhe e kalojnë një kohë së bashku dhe e pinë një kafe dhe në muhabetin e tyre ka qile wa kal. Dhe pastaj zgjatet muhabeti dhe stërzgjatet muhabeti dhe barten fjalët te njëri te tjetri deri në atë shkallë sa që kalon pastaj në gibet, përgojim. Kalon në nemim, bartje të fjalëve për t'i prish njerëzit mes vete. Kalon në gënjeshtër, e cila është prej gjunaheve më të mëdhaja. Të gjitha këto gjunahe vijnë nga Thashethemet, nga bisedat e kota, nga gjërat që nuk i takojnë besimtarit, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih, nga islami i mirë i besimtarit është mos të merret me gjëra që nuk i takojnë. Po çka të takon ty, çka të intereson ty të merresh me ka thonë filani dhe ka thonë filani dhe çka pastaj? Çka nëse ka thonë dhe çka nëse nuk ka thonë? Nuk ka asnjë lloj dobie dhe mos të flasim pastaj sa është një gjë e tillë prezente në mesin e grave. Sa biseda, sa muhabete bahen të këtij lloji. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a." I mjafton njeriut si gënjeshtër. Ti mundesh me ra në gënjeshtër. Ti mundesh të bëhesh gënjeshtar duke u marrë me fjalët e kota të njerëzve. I mjafton njeriut si gënjeshtër të përcjellë dhe të flet çdo gjë që e dëgjon. Kanë tha, po thonë njerëz kështu. Njerëzit kanë thanë ashtu, kam dëgju që po flitet kështu, e kam lexuar dikun portale, media, gjëra, faqe të kota që përcjellin një lajm, nuk e di a është i vërtetë, a nuk është i vërtetë, mirëpo, dhe vazhdon biseda. Dhe në fund, dhe në fund është e kotë. Nuk i takon besimtarit. Kile wa kal është gjë, është cilësi të cilën e urren Allahu dhe besimtari duhet të ngritet. Besimtari duhet të civilizohet, duhet të kulturohet, duhet të ngrit nivelin në atë shkallë që mos të merret me muhabetet e kota, po nuk na intereson neve, secili e ka jetën e vet, secili i ka gjërat e veta, ne nuk merremi me atë që Thot filani dhe thot filani dhe sa ndikon një gjë e tillë pastaj në raportin mes neve dhe sa ndikon një gjë e tillë pastaj për prishje të raporteve në sa raste familjare dhe në sa raste shoqërore. Në familje ka njerëz të cilët familjarisht, familje e afërt janë prishur në mes vete. Për çfarë arsye? Për arsye se kanë thanë, për arsye se po thonë, ti ke thanë për djalin tim kështu, ti ke thanë për vajzën time, kemi dëgjuar që ju keni thanë, jo ne nuk kemi thanë, dhe pastaj nga fjalët e kota, vëllau me vëllaun nuk flet. Prishen njerëzit, hidhërohen njerëzit mes vete, për çfarë? Për thashetheme, për gjëra të kota që dikush, dikush jeton, dikush këte e ka ushqim, dikush këte e ka hobi, dikush këte e ka jetë, ama kjo nuk i takon besimtarit, nuk është cilësi që na takon neve, ne si musliman, Nuk duhet të merremi me gjërat e tilla. E në sa raste një gjë e tillë ta ngushton jetën. Ja ti nuk po merresh, unë nuk merrem, nuk merrem me çka ban filani, çka thot filani, nuk merrem me atë gjë fare, unë e shikoj jetën time dhe në raste të caktuara pastaj të imponohet të merresh. Për çfarë arsye? Se njerëzit flasin. Dhe ti pastaj e ki një arritje në jetë, e ki një qëllim në jetë dhe ti në çdo aspekt duhet të mendosh pastaj se se çka do të thonë tjerët. Në martesë, çka do të thonë tjerët. Në darsëm, ka darsëm njeriu, ngushtohet. Ngushtohet se si ka me e bo darsmën dhe në atë darsmën e tij, çka do të thonë tjerët. Ndoshta nuk i ka kushtet, nuk i ka mundësitë, ndoshta shkon merr borxh, ta ban darsmën pak ma mirë. Për çfarë arsye? Po tjerët mos thonë. Tash në Ramazan ngushtohet njeriu, ka njerëz që ngushtohen se se patjetër duhet me thirr dikan në iftar, ndërsa ndërsa Allahu nuk ta ka bo obligim, ama mos me thirr do të thonë. Do të thonë, derisa edhe në raste të vdekjes ngushtohet njeriu në të pame në gjëra që i imponohen t'i veprojnë se, se njerëzit do të thonë. E deri në atë shkallë sa që njerëz të caktuar i lanë edhe ibadetet në disa raste se, Nëse e praktikoj këtë gjë apo nëse e praktikoj këtë sunnet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam njerëz, njerëz do të thonë Dhe njerëz do të thonë, bëhet një gjë tepër e rëndësishme në mesin e besimtarëve. Dhe pastaj kësaj duhet t'i kushtojmë ne shumë rëndësi, çka do të thonë njerëz. Ndërsa kjo nuk është ajo që na takon neve, Qile wa qal, thashethemet, është thanë, ka thanë, të gjitha këto nuk na takojnë neve, nuk duhet besimtari të merret fare me atë që e thonë të tjerët, të mundohet ta realizon në jetën e tij qëllimin, synimin, të arrin kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall. Do të thonë apo nuk do të thonë, nuk është ky qëllimi i besimtarit. Pra gjëja e parë, qile wa qal. Thashethemet. Gjëja e dytë, të cilën e urren Allahu Azza wa Jall, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa kathrat as-su'al. Shumë pyetje. Këtë e urren Allahu Azza wa Jall. Me ba njeriu shumë pyetje. Çka do me thonë me bo shumë pytje? Me bo shumë pytje nga ana e dunjas dhe me bo shumë pytje nga ana e fesë. Nga ana e dunjas me bo shumë pytje, çfarë? Me i bo njëni tjetrit shumë pytje, sa që njeriu të ngushtohet nga pytjet e tilla. Ku je kon, çka ke bo, a ke qenë atje, pse ke qenë, pse nuk ke qenë, si e ke bo këte, si e ke bo ate, e kështu me radhë dhe detaje, detaje, sikur ti je në pytje apo në gjyq dikun, dhe duhet për çdo gjë të të spjegohesh dhe të sqarohesh. Pyetjet e shumta, besimtari nuk është mirë që të ban shumë pyetje ndaj të tjerëve. I ban pyetje a je mirë, i ban pyetje si ke kalu, i ban pyetje si i ki hallet, krejt është në rregull, mirë po detaje detaje të jetës së kujt, të jetës private të dikujt prej njerëzve dhe kjo nuk është e mirë. Në raste të caktuara njeriu ngushtohet nga pyetjet e tilla, në disa raste ndoshta edhe edhe nuk di si të përgjigjet. Çka me i thanë këtij tash? Pyetje të cilat nuk na takojnë dhe nga ana tjetër, nga ana e fesë, kethrate sual, nga ana e fesë, pyetje të shumta. Çfarë pyetje? A nuk ban në fe me bo pyetje? Jo, në fe duhet me bo pyetje. Fes'elu ehle dhikri in kuntum la ta'lemun. Bani pyetje, Allahu thotë në Kur'an, bani pyetje dijetarëve, hoxhallarëve, njerëzve të ditur për atë që ju nuk e dini. Ban pyetje. Interesohu për fenë tande, për besimin tand, për imanin tand, për namazin tand, për agjërimin tand, ban pyetje. Po cilat pyetje janë që Allahu nuk i don, Allahu i urren, janë ato pyetje të cilat ty nuk të bajnë dobi. Ka pyetje që nuk bajnë dobi, nuk bajnë dobi, mirë, po njerëzit ndoshta ju kushtojnë rëndësi, ju kushtojnë kohë, merret me debate në mesin e njëri-tjetrit, debat për një temë, për çfarë teme, e sheh që ajo temë nuk i takon asnjërit prej tyre. Gjithë ky debat, gjysë ore, një orë, në fund, cili është rezultati? Çka të duhet? Çfarë dobie ti ki nga gjithë ky debat? Po vetëm ta dim. Dhe këto pyetje nuk janë të mira. Kur bëhet pyetje ndaj një hoxhe apo ndaj dikujt tjetër, për çfarë arsye? Vetëm me dit. Kështu thjesht thash, vetëm me dit. Kjo nuk është pyetje e mirë. Mos të flasim pyetje provokative. Mos të flasim pyetje me qëllim të keq. Mos të flasim pyetje që dëshiron me nxjerr nga ajo pyetje ndonjë gjë e cila do të ketë ndikim negativ në ndonjë rast. Pyetjet e tilla janë të këqija, pyetje që i urren Allahu Azza wa Jall. Shikojeni te sahabët. Shikojeni sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jo me ju bo pyetje hoxhallarëve, jo dijetarëve, jo jo, e kanë pasur në mesin e tyre kanë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Çfarë pyetje që ti të shkon në mendje e merr të sigurt direkt nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po shikojeni sahabet, sa pyetje i kanë bo në jetën e tyre. Dhe shikoje pastaj ne sa pyetje i bajmë. Sa pyetje i kanë bo sahabet. Në gjithë Kur'anin famëlartë, në gjithë fjalën e Allahut Azza wa Jall, Allahu i ka përmendur disa pyetje që i kanë bo njerëzit në atë kohë. Dhe thotë Allahu, Wa yes'alunaka 'ani ash-shahri al-harami qitalin fih, wa yes'alunaka 'ani al-khamri wal-maisir, wa yes'alunaka 'ani al-mahid, wa yes'alunaka 'an dhil qarnayn, wa yes'alunaka të bajnë pyetje ty. Wa yes'alunaka të bajnë pyetje ty në sa ajete? Në sa pyetje kanë ardhë në Kur'an që ata të bajnë pyetje ty. Nga gjitha mijëra ajete të Kur'anit, vetëm 13 pyetje. Subhanallah. 13 pyetje janë në Kur'an që ata ja kanë bo pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa yas'alunaka. Ata të bajnë pyetje ty 13 herë. Subhanallah. Dhe pastaj në hadithe të ndryshme që kanë ardhë njerëzit dhe i kanë bo pyetje, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot Enes bin Malik, jemi gëzuar, kemi qenë të kënaqur kur ka ardhë ndonjë beduin prej fshatit ngase ky, ky do t'i ban pyetje, ky s'e ka gajle. Ngase sahabët e kanë pas gajle, e kanë pas dert. E kanë analizu shumë, janë kujdes shumë që kur ta bajmë ndonjë pyetje, t'ia vlen. Kanë qenë tepër të kujdesshëm. Ka ardhë një beduin prej fshatit, Ai e ka bo pyetjen direkt. Sahabët janë gëzu se tash, tash dikush do të ban pyetje dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të jep përgjigje. Dhe nëse sheh ti në hadithe çfarë pyetje janë bo pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ja Rasul Allah, cila është vepra më e mirë te Allahu? Ja Rasul Allah, cila është vepra më e dashur te Allahu? Dikush erdhe dhe bani pyetje, ja Rasul Allah, më trego për një vepër që nëse e baj hi në xhennet. Ja Rasul Allah, më trego për një vepër që nëse e baj Hi në xhehenem, që unë të kem kujdes prej saj. Ja Rasul Allah, dhe pyetje të tilla për ndonjë ibadet, për ndonjë gjë që nëse e baj afrohem te Allahu, nëse e baj largohem nga Allahu, që t'i kem parasysh. Pyetje të tilla kanë bo sahabet. E pastaj pak ma vonë, dikush i bani pyetje sahabiut Ebu Darda radiallahu anhu. Erdhi dikush dhe bani pyetje, si është kjo mesele? Ngase kanë ndryshuar gjeneratat, gjenerata tjetër, o Eba Darda, si është kjo mesele? Kjo mesele është kështu. E kjo tjetra, kjo tjetra është kështu. E kjo tjetra, kjo është kështu. E pastaj filloi m'i bo disa pyetje derisa Ebu Derda tha, a krejt këto pyetje që i ban do t'i veprosh? Krejt këto që une po t'i jap përgjigjet, ti do t'i çosh në vend? Tha nuk e di a do t'i çoj, ama, ama dua me ditë. Të mjaftojnë ato përgjigje që t'i kam dhanë. Mjaftojnë. A krejt pyetjet që i ban, don m'i realizu? Jo, jo, vetëm... Jo, jo. Besimtari nuk ban pyetje në këtë mënyrë. Kështu kanë bo pyetje jehudët, beni Israilët, të cilët e stërholluan urdhrin e Allahut Azza wa Jall. Allahu tha në Kur'an, Allahu nëpërmjet Musait alayhi salam i urdhëroi beni Israilët, tha inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Shikoje urdhrin e Allahut. Allahu ju urdhëron juve që ta therni një lopë. Kështu ju urdhëron Allahu. Çka ju urdhëron Allahu juve? Allahu ju urdhëron juve që ta therni një lopë. A ka këtu filozofi? A ka këtu ndonjë paqartësi? A ka këtu ndonjë dyshim? Tash a është lopa, është ndonjë kafshë tjetër? Jo, jo, është shumë e qartë. Allahu ju urdhëron juve që ta therni një lopë. Çka ka këtu për të diskutuar? Mirëpo ata vazhduan duke ba pyetje dhe thanë, ma hije, lopë po, ama çfarë lope është ajo? Subhanallah, kur të thotë Allahu një gja, është e qartë, është e kryer. Çfarë lope është ajo? Allahu ua dha përgjigjen. Pastaj thanë, ma launuha, çfarë ngjyre është ajo lopë? Subhanallah, se ti thua që lopët janë ku me dit nja 30 ngjyra edhe tash mos po na ngatrohet. Therne një lopë, u kry, kur thot Allah mjafton, mos ban shumë pytje. Ata ban pytje, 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 dhe në fund thanë, Innel bekara teshabehe alejna, tash ne atë lopë specifike, vetë e kërkuan, mandej duke e kërkuar Allahu a bani ma të randë, ma të randë, tash këtë lopë ne s'po mujna bash lehtë me e gjetë, po për çfarë arsye, keni bo shumë pytje. Edhe kështu ndodhi me obligimin e haxhit. Kur Allahu Azza wa Jall zbriti ajet në Kur'an, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ua përcolli sahabeve. Ua përcolli atë ajetin walillahi ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allahu e ka bë obligim haxhin për ata që kanë mundësi. A ka më qartë se kaq? A ka më lehtë se kaq? A ka më kuptueshëm se kaq? Çka thot Allahu? Allahu a ka bo haxhin obligim. Kujt? Atyre që kanë mundësi. A është e qartë për të gjithë? Është e qartë për të gjithë. Sahabet e dëgjuan, sahabet e pranuan. Dikush prej njerëzve bani pyetje dhe tha, e fi kulli amin, ja Rasul Allah, a për çdo vit, ja Rasul Allah, Allahu a ka bo obligim, haxhin, u kry. A për çdo vit ja Rasul Allah? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i kthej përgjigje. A për çdo vit ja Rasul Allah? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i kthej përgjigje. Herën e tretë, a për çdo vit ja Rasul Allah? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha jo. Po sikur të kisha thanë po, do ishte ba obligim për krejt umetin haxhi për çdo vit, e cili është në gjendje ta ban haxhin çdo vit. Subhanallah, pyetjet e tepruara, pyetjet e panevojshme. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Wa kathrat as-su'al", pyetjet e tepruara. Pyetje tepër pa nevojë, derisa erdh koha, gjeneratë pas gjenerate, në kohën e Imam Sha'biut, erdhi dikush dhe bani pyetje. Çfarë pyetje? Tha o Imam, si e ka pas emrin bashkëshortja e Iblisit? Subhanallah, njerëzit ndryshojnë dhe me kohën fillojnë me bë pyetje që nuk i takon, pyetje pa nevojë. Ademi alayhis salam, bashkëshortja e tij Hava, e Iblisi nga ana tjetër, bashkëshortja e tij si e ka pas emrin bashkëshortja e tij? Subhanallah. E çka pastaj? Çka të duhet? Çka do të bësh? Çka do të veprosh pas asaj përgjigje? Si e ka pas emrin bashkëshortja e Iblisit? Imam Sha'biu tha, ajo është një darsëm në të cilën nuk kam qenë i ftuar. Në martesën e Iblisit, unë s'jam kanë në darsëm. Nuk e di si e ka emrin bashkëshortja e Iblisit. Mirëpo, shikoj interesimi i njerëzve, nga një interesim që vepra që më çojnë në xhennet, në një interesim tjetër të gjërave që ndoshta nuk të sjellin asnjë dobi. E mos flasim sot sa pyetje na bëhet neve për planete tjera, për krijesa tjera, për gjëra që nuk na takojnë, për emra të njerëzve që kanë jetuar që askush nuk i di, pos Allahut Azza wa Jall, si është quajtur Ashabul Kahfi, banorët e shpellës, si është quajtur meleku i kodrave i cili ka zbrit, si është quajtur e kështu me radhë. Ndërsa pastaj kur e sheh ndoshta ka problem me namazin. Po ti ban pyetje për namazin tand, për agjërimin tand, për guslin, për abdesin, për imanin, për besimin, për gjëra të rëndësishme dhe dhe lej këto tema ngase nuk të takojnë dhe dhe nuk të sjellin dobi. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, Allahu i urren qila wa qal, thashethemet, wa kathrat as-su'al, pyetjet e shumta të tepruara pa nevojë dhe gjëja e tretë, wa ida'at al-mal dhe humbja dhe hudhja e pasurisë. Kemi përmendur ata të cilët e shtërngojnë dorën shumë, janë kopracë. Këtu në anën tjetër, në këtë hadith, përmenden ata të cilët e lirojnë dorën shumë dhe harxhojnë pa kontroll aty ku duhet dhe dhe aty ku nuk duhet. Një gjë e tillë është e urrejtur tek Allahu Azza wa Jall. Të shpenzon besimtari edhe në gjëra që janë të lejuara, janë halal, janë mubah, të lejuara, mirëpo të lejuara të tepruara, një gjë e tillë nuk është në rregull. Qoftë duke filluar nga nga ushqimi, për të cilin Allahu tha në Kur'an: "Wa kulu washrabu wa la tusrifu." Hani, pini, mos e teproni. Innehu la yuhibbul musrifin, Allahu nuk i do ata që e teprojnë. Shikoje në iftar, nëse në iftar janë të thirrur 4 vetë dhe bëhet iftari për 10 vetë, kjo është teprim. Nëse veshmbathja për një njeri është e tepruar sa për 10 njerëz në një shtëpi, kjo është teprim deri në atë shkallë e cila quhet israf. Teprim, innehu la yuhibbul musrifin. Allahu nuk i do ata që e teprojnë, e mos flasim nëse harxhohet, investohet, hudhet pasuria në harame. Ai i cili jep të holla për alkool, ai i cili jep me kamatë, ai i cili jep në kazino, ai i cili jep në bixhoz, kjo në fenë islame, në fenë e Allahut quhet Tebdhir, Allahu tha në Kur'an, "Wa la tubadhir tabdhira." Mos harxho në këtë mënyrë në rrugë të haramit, në rrugë të shejtanit. Innel mubedhirine kanu ikhwane shejatin. Ata të cilët shpenzojnë në haram janë vëllezërit e shejtanit. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith na përcjell që edhe humbja dhe hudhja e pasurisë është prej gjërave që e urren Allahu azza wa jall. Pra tri gjëra Allahu i urren. Thashethemet, pyetjet e shumta të tepruara të panevojshme dhe gjëja e tretë humbja apo hudhja e pasurisë. Ne e lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na ban prej atyre që veprojmë nga tri gjërat e para me të cilat Allahu është i kënaqur. Allahu mos të na ban prej atyre që të veprojmë nga këto tri gjëra me të cilat Allahu Azza wa Jall është i hidhruar. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu ibadetet tona të na i pranon. Gjynahet tona të na i falë dhe të na i pastron, nga dënimi i Tij të na shpëton, në Xhennetul Firdeus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.